Ndalemi tek seanca plenare e ditës së sotme, një enjte kjo si gjithnjë le të themi normale me normalitetin e ri me të cilin jemi mësuar, ku mes zhurmueseve të grupimit të deputetëve të rithemelimit, majoranca ja doli dhe njërë tjetër të kaloj projekt ligjet të tjera, për cila do të na flasë kolegja Eksiola Sheu, që kanë ndjekur të gjitha zhvillimet nga atje. Eksiola, të përshëndes, çfarë ndodhi ditën e sotme në seancë? Mirdita Sidorela, asnjë surprizë edhe nga seanca plenare e kësaj jave, mes kaosit dhe tensionit, katër projekt ligjet u miratuan vetëm me votat e majorancës. Ndryshe nga herët e tjera, në fakt vëmendja ditën e sotme ka qenë tek quorumi apo numri i deputetëve të nevojshëm për të kryer projekt ligjet dhe për të nisur votimin e tyre, duhet thënë. Seanca plenare është drejtuar nga nënkryetarja e kuvendit në radhët e Partisë Socialiste, Ermonela Felaj, për shkak se kryetaria e kuvendit Lindita Nikodha ndodhet jashtë vendit në një samit në Francë, aty ku merë pjesë si krye parlamentare e Shqipërisë. Në fakt, kanë qënë 68 deputet prezent në momentin që është hapur votimi, numri cileve është bërë me dije nga nënkryetarja e kuvendit Ermonela Felaj. Me njëherë, ka patu një reagim në sal të her pasershëm të Gazmend Bardhit, por edhe deputetve të tjerë për mungesën e kuorumit në momentin e votimit të projekt ligjeve. Në fakt, ne i referohemi rregullores kuvendit, aty ku veprohet edhe gjithë veprim e jetës parlamentare, në bazë të nenit 55 të pikës 2 bëhet me dije se kuorumi për çeljen e votimit parlamentar është të paktën 71 deputet. Në momentin që u çel votimi, zonja Felaj bëri me dije se kanë qenë 68 deputet dhe jo 71. Ndërkohë, në momentin që u miratuan ligjet dhe kalonte votimi i tyre, zonja Felaj nuk përmendi më asnjë numër, por duke u shprehur vetëm se miratohet. Edhe jashtë sallës së kuvendit Gazmend Bardhi hodhi akuza për majorancë dhe bëri thirrje pikërisht presidentit të Republikës, i cili nuk do duhet i dekretoj këto projekt ligje të cilat u votuan sipas tij me mungesë të kuorumit. Ditën e sotme në seancë nuk ka qenë prezent as kryeministri Rama dhe as Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike. Ka zgjatur në total vetëm 32 minuta e gjithë kjo seancë. Më pas kuvendi është shpërndar. Një nga ligjet që u votua dhe që ka hasur ditëve të fundit edhe diskutime dhe përplasje mes pozitës dhe opozitës, ka të bëjë pikërisht me ligjin për investimet strategjike. Ok, Eksiola, mirë, nëse të duhet të vazhdosh, sepse kam përshtypjen edhe rreshtet e shiut bëjnë vetën sot në kryeqytet. Faleminderit shumë, të falenderoj.